Po, tani do doja të ndaleshim pak në zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Duket se shumë zhvillime keni edhe ju, zoti Xhaferraj, në selim blu, tre javë pas zgjedhjeve, çfarë është duke ndodhur aktualisht? Po shohim mbledhjen nga njëra anë, mbledhjen nga ana tjetër. Çfarë është duke ndodhur? Ndoshta ju më mirë do na sqaroni, duke qenë se jeni edhe pjesë e strukturave dhe deputeti kësaj force politike. Unë do të thoja që fatkeqësisht zhvillimet nuk po marrin atë rrjedh që duhet të merrnin për opozitën. Pas rezultatit të 14 majit, ku pavarësisht përkushtimit të gjithë aktorëve, fakti që u futëm të ndarë, fakti që paguam kosto për defekte që janë brenda nesh, fakti që u ndeshëm jo me majorancën aktuale, por me një sistem të tërë, me gjëra të thëna e të rithëna në raporti ose veo diri për përdorim burime shtetërore, për kërcënime, gjitha me radhë, në fund të fundit, rezultatit të regoj që pavarësisht se pushteti që ndroi ai numër votash që ka marrë gjithmonë të 700,000 vota, opozita nuk arriti të mobilizonte dhe të nxirrte elektoratin e saj. Pra, majoranca mori 700,000 vota, që do të thotë ka marrë 20% të votuesve, se janë 3,5 milionë votues, pse opozita nuk ishte në gjendje që nga këto 2,800,000 që kanë mbetur në lista, të trishte 800,000. Dhe këtu janë problemet opozitës që kanë të bëjnë me faktin që lideri kryesor në opozitë, apo që drejton grupin më të madh të opozitës, zoti Berisha, me të shkuarën e tij, me hipotekën politike që ka, me anët pozitive dhe negative, si kundër dhe zhvillimet më të fundit, i deklaruar non grata, apo i papëlqyer nga perëndimi, duket që nuk mund të u provua edhe një herë, për së dyti, pas 6 marsit, edhe me 14 maj, duket që është një faktor shumë i mirë për të mobilizuar bazën militante të PD-s, po nuk shkon dot më shumë se kaq. Edhe grupimi tjetër, që është Partia Demokratike Zyrtare, kuptohet që ngeli po në ato shifra, apo po edhe më keqë, se sa 6 marsi, dhe kjo tani e nxjerr problemin nga çmendon Ferdinandi si deputeti Partisë Demokratike, apo çmendon çdo aktor tjetër opozitar, nuk është më çështje opinionesh, por çështje evidence. Evidenca na thot që në qoftë se opozita duhet të kthehet një alternativë konkurruese për të përmbysur pushtetin në 2025-ën, duhet të shkohet për te grupimit të zotit Berisha dhe për te nesh. Leadershipet aktuale nuk dhanë do të zgjidhje. Duhet në mënyrë të padiskutueshme të ruajmë këto vlera që kemi, dhe prandaj unë gjithmonë kam përdorur metaforën që në kontekstin ku jemi, dhe duke u bazuar mbi politikën reale, me zotin Berisha në krye, opozita nuk ja del që të fitoj zgjedhjet, por dhe pas zotin Berisha, si pjesë e rëndësishme opozitës, nuk ja dalim fitoj.